Okej, unë do ta them këtë për ty personalisht, po ti nuk duhet më e prej. Kjo vajza këtu më tha pak më përpara, tha që unë do të vend siklet, por po ndodhe kundërta, sa po ndihet në siklet, do kisha dashur shumë që kamera me kenë atje. Jo, që, hajde, cila kish me qenë pyetja që do doje të ma bëje? Pyetja? Ose daj koment. Koment apo pyetje? Dyja, i du. Tani, okej, le të bëjmë një pyetje. Ka kanë ndonjëherë të karastis ndonjëherë në një intervistë live që ke puth një të ftuar? Jo, nuk e kom puth. E pra, më fal, e pa ndashur mirë, shiko kush vjen në siklet atëherë. Jo, se kom puth. Më kanë puth, më faqe, po me i puth jo. Jo, po tham me i puth. Se kushtojnë shumë. Me i puth në faqe. Atëherë le ta shohim le të jetë hera jote e parë, por me qelloni kam për herë të parë zoomin. Edhe ti për herë të parë ke vëmendon një puthje mu këto para kamerës tane, ti e du prej tejet. E du prej tejet, se ti të kishin puth. Kemi me najtë që to deri nesër. Po si e kena të shuna po ti? Te mu. Son jam gocë, këto plus kom artë të të në shko. Okej, atëherë shiko edhe dy fjalë për zoomin edhe për vajzën gazetare. A shumë e mirë, shumë e sjellshme, edhe mbi gjitha shumë e bukur me sy të mrekullueshëm. Të faleminderit shumë për intervistën, ishte e mrekullueshme. Po. Ishte knasi. Shumë faleminderit. Asgjë.